Gati 12.000 aplikime kanë kryer fermerët e qarkut Korçës për të përfituar nga skemat kombëtare të mbështetjes në bujqësi. Pjesa më e madhe e tyre, rreth 10.000 aplikime, janë kryer nga fermerët për të përfituar nga skema e naftës pa akciz, ndërsa gati 2.000 fermerë të tjerë kanë shfaqur interes për skemat e tjera kombëtare të mbështetjes në blegtori, në bletari, në bim medicinale e të tjera. Të dhënat bëhen publike nga drejtori i Agjencisë Rajonale të Ekstensionit Bujqësor në Korçë, Vullnet Gjolla, vetëm një ditë para përfundimit të afatit të aplikimeve. Një interes të madh fermerët kanë treguar, sidomos në skemën e naftës, pa diskutim në skemën e blegtorisë, bletarisë, apo dhe në skemat e tjera siç janë bim medicinale, por një nga skemat kryesore ka qenë skema e naftës, ku shumë fermerë kanë aplikuar dhe kjo duket edhe nga numri aplikimeve që janë kryer. Konkretisht në qarkun e Korçës kemi afërsisht 1850 fermerë që kanë aplikuar në skemat në blegtori, në bletari apo bim medicinale, apo dhe skemat e tjera, por aty ku ka pasur më shumë interes ka qenë skema e naftës, ku në qarkun e Korçës vetëm kemi 9950 aplikime. Pra afërsisht kemi 12200 aplikime deri në momentin që flasim. Sipas drejtorit Gjolla, këtë vit ka pasur rreth 60 apo 70% më shumë interes nga ana e fermerëve sa i takon aplikimeve në skemën e naftës, kjo krahasuar me një vit më parë kur kjo skemë ka nisur për herë të parë. Po thuajse ka pasur 60-70% më shumë, që do të thotë 10 në skemën e naftës kemi pasur afërsisht 6400-6500 fermer, si 10 deri ditën e sotme, ose deri në momentin që ne flasim, jemi pothuajse 9950 ose 10000 fermer. Pra nga 6500 kemi arritur në 10000 fermer. Interesi ka qenë shumë i lartë dhe mendoj që të gjithë fermerët të cilët kanë aplikuar dhe kanë plotësuar kriteret me dokumentacionin e nevojshëm të kërkuar sipas udhëzimeve të Ministrisë së Bujqësisë, do të përfitojnë të gjithë naftën e që kanë aplikuar. Gjolla thotë se afati për aplikimet është i mjaftueshëm, kjo duke u nisur edhe nga ulja e fluksit të aplikimeve gjatë ditëve të fundit, çka tregon se fermerët, të cilët kanë pasur dëshirë të aplikojnë, e kanë bërë këtë gjë që prej 25 janarit e deri më tani. Mendoj që afati është i mjaftueshëm për shkak edhe të shtyrjes që u bë. Ne kishim një muaj afati në aplikimeve, kemi shtyrë 5 ditë, duke parë që ditët e fundit kishte interes akoma të lartë fermerëve, kurse këto 3 ditë interesi, ose më mirë të themi fermerët, kanë qenë më të pak se sa ditët e para. Pra, të gjithë janë informuar, të gjithë e dinë që data 30 është data e fundit, kështu që shpresojmë sot edhe nesër të gjithë ata që kanë mbetur pa aplikuar apo për shkak të një mungese dokumentacioni, të përfundojnë aplikimin e tyre. Data 30 mars është edhe dita e fundit e aplikimeve për të gjitha skemat e ofruara nga qeveria.